Përshëndetje të nderuar shikues, kjo është edicioni qendror I lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Gjykata e posaçme apelit I hap dosjen Gërdeci, ish-ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu në duart e SPAK, nën akuzë për shpërdorim detyre. Ambasadorja Yuri Kim takon Bashën më njëherë pas kthimit nga Washingtoni, deklaron mbështetjen për Partinë Demokratike, mesazh edhe Berishës. Opozita është e vendosur të ndryshojë reformën territoriale, bashkitë janë kthyer në depozita punësimesh dhe tenderash luksi. Nga e hënë asnjë mësues në krye në shkollë pa certifikatën e vaksinës ose testi negativ, studentët kundër detyrimit braktisin auditorët. Tjetër krim në familje këtë radhë në Lush, një vëllai plagos vëllain me armë pas një konflikti të hershëm për një pronë. Policia arreston autorin. Vazhdojmë gjerësisht me lajmet. Apeli I gjykatës së posaçme ka vendosur të rihap çështjen Gërdeci, çka nënkupton se ish-ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu do të dalë përpara drejtësisë. Për më shumë se 10 vite, ky I fundit nuk është gjykuar dhe as marr në pyetje, fal imunitetit si deputet. Pas lajmit avokati I Mediut, e cilësoi vendimin antikushtetues dhe në shkelje të drejtave themelore. Ish-ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu do të përballet me drejtësinë për çështjen Gërdeci pas një vendimi të fundit të marrë nga apeli I gjykatës së posaçme. Fillimisht shkalla e parë përcaktoi se nuk shihte asnjë arsye për të rihapur dosjen, duke qenë se nuk janë paraqitur fakte apo prova të reja. Gjithsesi me apelimin e SPAK-ut, GKKO ka bërë një kthesë totale duke kërkuar rikthimin e shqyrtimit të ngjarjes që u mor jetën 26 personave në vitin 2008. Struktura e posaçme antikorrupsion u vënë lëvizje për ish-ministrin e mbrojtjes pas kërkesës së prindërve të 7-vjeçarit Elison Durdaj, që ishte një prej viktimave. Pas lajmit ka reaguar avokati I zotit Mediu, I cili tha për mediat se ky është një vendim antikushtetues dhe në shkelje të lirive dhe të drejtave themelore të njeriut. Sipas tij, kjo është era e parë që një gjykatë një shkallë më të ulët rrëzon një vendim të gjykatës së lartë. Fatmir Mediu nuk u gjykua asnjëherë për ngjarjen e rëndë, madje nuk u thirr as dëshmitar në procesin gjyqësor. Diçka e tillë ka ndodhur për shkak të mbrojtjes që ofronte imuniteti deputetit. Por SPAK në argumentimin e rastit nënvizonte se me ndryshimet ligjore ky tagër nuk është më pengesë për hetimin. Me ndihmën e përvajsuesve ligjor, familja Durdaj paraqiti të njëjtat argumente dhe tashmë ka qenë shkalla e dytë e gjykatës së posaçme që rekomandoi rihapjen e dosjes. Çështja Gërdeci ka qenë një prej tragjedive më të rënda të kësaj natyre në vendin tonë, duke sjellë një përplasje të ashpër në skenën publike dhe atë politike. Familjarët e viktimave të Gërdecit përshëndetën vendimin e gjykatës për rihapjen e dosjes. Zamira Durda, e cila humbi djalin e saj 7 vjeçar, shpreson që këtë radhë drejtësia t'i shkojë deri në fund çështjes dhe të dënoi Fatmir Mediu. Zamira Durda, e cila prej 12 vitesh troket në dyert e gjykatave, ende kërkon drejtësi për vdekjen e djalit të saj Erisonit, aso kohë 7 vjeçar. Vendimi I kësaj të premte për të rigjykuar Fatmir Mediun për tragjedinë e Gërdecit, për Zamirën do të thotë shpresë për drejtësi. Në një intervistë për Vision Plus, ajo shprehet se rruga është ende e gjatë, por vendimi I apelit jep sinjale se drejtësia re do të zbatohet edhe tek pushtetarët, që deri më dje konsideroheshin si të paprekur nga ligji. Duket një vendim I mirë, por rruga është shumë e gjatë për të dhënë drejtësi për Gërdecin. Kjo është një dosje e pagjykuar, për këtë shkak, sepse ishte e pezulluar, dhe për këtë shkak kam kërkuar SPAK-un. Fal vullnetit të atyre, kjo filloi të hapet dhe mora një vendim sot pozitiv. Gjithsesi rruga është përsëri e gjatë. Zamira shprehet se dosja pranë SPAK është dërguar me të njëjtën akuzë kundër Mediut, ajo është përdorimi të detyrës. Shpresa për të është që SPAK të arrijë që të faktojë akuza më të rënda, që të mbahet përgjegjësi për 26 viktimat, pra jo vetëm për shpërdorim detyre. Dosja Gërdeci nuk është hetuar për korrupsion, sepse Gërdeci ka ndodhur nga babazia përpara. Kështu që ka prova, ka elemente të tjera sa të duash në dosje. Gjithsesi, është vullneti I prokurorëve që do ta marrin këtë dosje, që do ta paraqesin para gjykatës. Për momentin që kam çuar unë është vetëm me shpërdorimin e detyrës. Tash një shpërdorim detyre kur ke 26 jetë dhe kjo mua më duket që është harake. Gjithsesi, tash është vullneti I prokurorëve që do ta çojnë këtë dosje në gjykatë.
Nëse gjykata ende pas 12 vitesh nuk do të dënojë Fatmir Mediun, për familjen Durda e vetmja zgjidhje është që t'i drejtohen Strasburgut. Ambasadori Amerikan e Yuri Kim beson se Partia Demokratike do të dalë më e fort nga tranzicioni dhe do të jetë në gjendje të fitojë sërish zgjedhjet. Këtë e bëri me dije pas takimit që pati me Lul Zimbashën pas kthimit nga Washingtoni. Diplomatia e lartë shënjestroi edhe Sali Berishën duke theksuar se askush nuk mund të vendosë Shtetet e Bashkuara kundër popullit shqiptar. Vetëm 2 orë pasi u kthye nga Washingtoni, ambasadori amerikane në Tiranë ka takuar liderin e opozitës Lulzim Basha për ta siguruar për mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. 2 javë pasi Basha plotësoi kërkesën e SBA për të përjashtuar paraardhësin e tij Sali Berisha, diplomatia amerikane i ka dalë në krah në betejën brenda partisë. Ka punë për të bërë për reformën territoriale, ka punë për të bërë kundër korrupsionit. E gjitha kjo kërkon një parti demokratike të fortë, të bashkuar që ecën përpara dhe nuk mund të ecësh përpara me një këmbë të ngecur tek e kaluara. Si gjithmonë presim me kënaqësi të ecim përpara me Shqipërinë, me popullin shqiptar, me Partinë Demokratike. Duam të shohim nga ardhmja. Ambasadoria ka përsëritur se Shtetet e Bashkuara do të punojnë ngushtësisht me Partinë Demokratike. We were there with the Democratic Party. Ne ishim pranë Partisë Demokratike kur ajo mori pushtetin për herë të parë dhe shpresojmë që do kemi mundësi të festojmë prapë kur ajo të marrë pushtetin sërish. Demokracia po kufizohet nga ekzistenca e një partie opozitare të suksesshme dhe të fortë. Ne jemi të gjithë të ndërgjegjshëm se ky është një çast i vështirë për Partinë Demokratike, por është një çast i përkohshëm, është një mundësi dhe shpresa jonë si Shtetet e Bashkuara është se Partia Demokratike do të dalë më e fortë, do të dalë më e bashkuar dhe do të jetë sërish në pozita për të fituar zgjedhjet. Por diplomatia Yuri Kim nuk ka lënë jashtë vëmendjes Sali Berishën dhe aksionin e tij politik për të rikthyer në PD. Do doja të konfirmoja se në këndvështrimin e Washingtonit ne jemi serioz sa zbëhet në luftën kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë dhe do të vazhdojmë të ecim përpara dhe do të vazhdojmë ta luftojmë këtë problem kudo që e gjejmë atë, pavarësisht nga hierarkia, pozicioni apo partia. Ambasadoria amerikane ka patur një mesazh edhe për ish-kryeministrin Berisha dhe të gjithë ata që akuzojnë SBA se po shkel suverenitetin e Shqipërisë. Është diçka faktikisht e gabuar dhe është ofenduese. Do doja t'i kujtoja cilido që më 6 maj 1919, kur pjesa tjetër e botës donte që Shqipëria të zhdukej, Shtetet e Bashkuara, presidenti Wilson ishte ai që ngriti zërin dhe tha se Shqipëria duhet të jetë e pavarur. I vetmi ndryshim në atë deklaratë të cilën e kemi shtuar është që Shqipëria duhet të jetë jo vetëm e pavarur, por duhet të jetë edhe sovranë dhe demokratike. Ndaj atyre që janë përpjekur ta vendosin Shtetet e Bashkuara kundër popullit të Shqipërisë, do t'ju thoja, e keni gabim. Populli shqiptar e di që e keni gabim. Në 9 shtator, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha përjashtoi nga partia liderin historik të SDA-s, Sali Berishën, i cili u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në majin e këtij viti. Pas këtij vendimi, Sali Berisha ka nisur një tur në bazën e partisë, jo vetëm për të anulluar vendimin për përjashtimin e tij, por edhe për të shkarkuar Lulzim Bashën nga posti i kryetarit të PD-s. Kryeministri Edi Rama është takuar me homologun e tij holandez Mark Rutte në selin e OKB-s në New York, ku ndodhen në kuadër të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Kreu i qeverisë së Holandës pritet të vizitojë Shqipërinë në 10 nëntor, ku do të rikonfirmojnë mbështetjen për nisjen formale të negociatave të Tiranës zyrtare me Bashkimin Evropian. Holanda ka qenë një nga vendet më skeptike për procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Agentët e Biros Kombëtare të Hetimit që punojnë për llogari të prokurorisë së posaçme antikorrupsion zbarkuan këtë të premte në hipotekën e Vlorës. Mësohet se ata kontrolluan disa dosje që lidhen me pronat në zonën bregdetare. Burimet bën të ditur se SPA ka nën hetim çështje që lidhen me abuzimet me pronat dhe për këtë arsye është mbledhur me shumë informacion nga praktikat që ndodhet në zyrën e kadastrës. Nuk dihet ende se për cilat prona po hetohet konkretisht, por hetimet po bëhen në kohën kur operacioni bregdeti ynë ka rinisur me shëmbjet e tjera objekteve pa leje në bregdet. Ndërkohë këtë të premte u njoftuan edhe ndryshimet në krye të kadastrës së Vlorës. Drejtuesi i ri i kësaj hipoteke është emëruar Reinard Meta. Partia Demokratike duket e vendosur për të ndryshuar reformën territoriale. Enke Lejda Alibeja thotë se modeli socialistëve ka dështuar, pasi sipas tij bashkitë janë shndërruar në depozita punësimesh dhe tendera shluksi.
88 vota të fuqishëm. Shtat vjet pasi e bojkotoi reformën territoriale, në fjalorin politik të opozitës po dëgjohet gjithnjë më shpesh nevoja për të ribërë nga fillimi këtë reformë. Harta me 61 bashki sipas demokratëve ka dështuar, duke nisur nga qëllimi parësor, shërbimin ndaj qytetarëve. Pushteti vendor shëndruar thjesht dhe vetëm në një mekanizëm tenderash abuziv, tenderash luksoz, thjesht dhe vetëm për qendrat e qyteteve. Ndërkohë njerëzit nuk marrin as shërbim, as më elementarët, dhe kjo është arsyeja më e madhe në fakt se pse do duhet që kjo reformë të rishikohet. Sipas Alibejait, krenë ndryshën nga sa u premtuar në vitin 2014, sot shpenzimet financiare të bashkive janë rritur, e po ashtu është rritur numri punojësve të tyre. Bashkit sot janë shëndruar në depozita punësimesh të militantëve të partisë në pushtet, qëllimi i cili është thjesht për të përdorur pasaj si reparte elektorale në proceset zgjedhore. Por nëse qëllimi kryesor për ribërjen e reformës territoriale është shërbimi ndaj qytetarëve, për demokratët nuk është më pak i rëndësishëm edhe rishikimi i kufive të bashkive. Zgjedhjet lokale nuk janë largë, Partia Demokratike e ka akuzuar shpesh shumicën qeverisë se ka hequr qëllimisht zonat të djathta nga bashkitë duke shtuar zonat të majta për të siguruar fitoren. Besoj që një nga defektet kryesore që duhet eliminuar është pikërisht asgjësimi i të gjitha këtyre meandrave elektorale, politike, me të cilën u vizatua dhe harta elektorale. Por pavarësisht sa qëndrojnë argumentat e demokratëve, opozita nuk mund të ndryshojë hartën territoriale, pasiguruar konsensusin e Partisë Socialiste. Dhe klima politike nuk duket e favorshme për një kompromis mes Ramës e Bashës, qoftë edhe për reformën territoriale, për shkak të akuzave që vijnë brenda PD-s për një marrëveshje të fshehtë mes tyre. Por Alibeja i hedh poshtë të gjitha këto akuza, duke shpjeguar thelbin e aksionit PD-s. E para duke që marrëveshje nuk ka, për të qenë të qartë për këdo, dhe jo vetëm për kritikët. Ajo se çfarë duhet të themi ne është që të gjitha aksionet tona opozitare dhe politike synojnë një gjë, për të qenë të qartë për këdo. Rrëzimin një orë më parë të regjimit që është instaluar në Shqipëri. Pas një viti e gjysmë në Shqipëri do të mbahen zgjedhjet për pushtetin vendore, kjo nuk do të jetë një garë lehtë për Partinë Demokratike. Si pasojë e bojkotit të zgjedhjeve të vitit 2019, 60 bashkitë e vendit i drejton Partia Socialiste, situata duket e ngjashme me betejën e 25 prillit, kur opozita nuk kishte asnjë deputet në parlament. Sikur si ishte paralajmëruar, vaksinimi për mësuesit do të jetë një masë detyruar pasi në të kundërt ata nuk do të lejohen të futen në shkolla ditën e hënë. Ministria e Shëndetësisë ka përgatitur një rregullore të veçantë për këtë pjesë, ndërsa çdo antar i stafit pedagogjik duhet të jetë i pajisur me certifikatën COVID. Edhe pse ka patur një rritje të skepticizmit mbi vaksinimin e detyruar, Ministria e Shëndetësisë ka paralajmëruar mësuesit se nuk do të lejohen të futen në shkolla ditën e hënë pa certifikatën që vërteton marrjen e dy dozave. Ministri e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, tha gjithashtu se pritet edhe publikimi udhëzimeve zyrtare për zbatimin e rregullores së re. Duke filluar nga dita e hënë, ne do të lëshojmë edhe udhëzimin pikërisht se si do të ndiqet për të verifikuar të gjithë ata të cilët e kanë bërë vaksinimin duke filluar pra nga arsimtarët. Urdhëresa përmban në të gjithë vendimet të cilat ka marrë Komiteti i Ekspertëve, i cili përcakton që vetë institucionet shkollore dhe duhet që të kontrollojnë pra nëpërmjet mekanizmeve që ato do të ngrënë të gjithë certifikatat e vaksinimit apo kartat e vaksinimit për personelin i cili do të jetë pra në shkolla, qofshin ato arsimtar, qofshin punonjës në institucionet shkollore. Në rast se nuk disponojnë certifikatën e vaksinimit, mësuesit do të jenë të detyruar të dorëzojnë test negativ ose të paraqesin arsye mbi mos vaksinimin. Pra arsimtarë të cilët ende nuk e kanë kryer vaksinimin, të paraqesin pranë institucioneve shkollore testin që ata nuk janë të prekur nga COVID dhe kjo kërkesë do të jetë pra kërkesë e përjavshme. Përsa i përket atyre të cilëve mjeku i familjes si rekomandon që vaksinën ta kryejnë në një moment të dytë sepse mund të kenë kaluar COVID-in kohët e fundit apo kanë problematika shëndetësore, kjo do të jetë një vërtetim pra i cili do dorëzohet në shkollë dhe do të jetë me përgjegjësinë tërësore të mjekut të familjes.
Derim tani për llogaritet se 60% e mësuesve janë vaksinuar me të dyja dozat. Ministria nga ana tjetër ka bërë thirrje për pedagogët dhe studentët që të shfrytëzojnë muajin e hapur përpara nisjes së vitit të ri akademik. Vendimi i qeverisë shqiptare për vaksinimin e detyruar penalizon studentët që duan të ndjekin leksionet e seminaret në auditor. Studenti i mjekësisë Arion Kuçuku, skeptik ndaj dozave anti-Covid, rrëfen në një intervistë për kanalin 7, përballjen e studentëve me masat e ashpra dhe luftën e tyre ndaj autoriteteve që po shkelin të drejtën e tyre për të zgjedhur. Vaksina anti-Covid penalizon studentët si dhe shkel të drejtat e njeriut. Ky është reagimi i një prej mirat të rinjve të cilët në pak javë do i drejtohen auditorëve. Fillimi i vitit të ri akademik i vë ata përballë rregullave të reja të vendosura nga qeveria, çka ka sjellë edhe reagim tek të rinjt. Në një intervistë, studenti i mjekësisë Arion Kuçuku, i cili është skeptik sa i përket vaksinimit, prandaj dhe nuk ka pranuar të injektoj dozat, pohon se në qoftë se nuk lejojnë të hyjë në fakultet, do ta ndjejë këtë çështje në gjykatë. Sa kaq, sipas tij, kundër vaksinës me detyrim janë edhe shumica dërmuese e studentëve. Un kam marr vendimin që të ndjek çdo hap ligjore për sa i përket personave që do të më bllokojnë mua hyrjen në auditor. Si në rrjetet sociale ashtu edhe në bisedat e ngushta, pra bisedat konfidenciale, kam konstatuar që të gjithë shumica dërmuese, më mirë të them, e studentëve janë kundër vaksinimit të detyruar. Për 20 vjeçarin Kuçuku, vendimet që qeveria ka marrë për masat kufizuese dhe vaksinimin me detyrim janë kundër të drejtave të njeriu dhe në shkelje të rënd të kodit të Nurembergut dhe Këshillit të Rezolutës së Evropës. Patjetër që masat shtrënguese të forta, siç janë karantina totale dhe nëse do të kemi të bëjmë me një kartën e gjelbër ose me Green Passin tashmë, sepse duket që situata po shkon drejt kësaj, janë masat cilat shkelin në mënyrë flagrante drejtat e njeriut dhe janë masa të cilat patjetër nuk duhet të ndërmerren dhe nuk duhet dhe qeveria duhet të heqë patjetër dorë sa më shpejt jetë e mundur nga këto masa. Njëkohësisht shkelje e kartës së drejtave të pacientit, kodit të Nurembergut, që është gjëja më e rëndësishme që duhet përmendet në këtë rast, si edhe e kodit të etikës dhe deontologjisë mjekësore. Këto shkelje gjithashtu duke i shtuar edhe shkeljen e Këshillit të Rezolutës së Evropës mbajtur më 26 janar, mos gabojmë, të vitit 2021, ku qartësisht thuhet që asnjë qytetar nuk duhet të detyrohet, pra ai duhet njoftohet nga qeveria që nuk është i detyruar që të bëjë vaksinën me asnjë lloj presioni shoqëror, politik apo çfarëdo lloj presioni tjetër. Arioni ka vendosur të ngrejë zërin ndaj asaj që e konsideron padrejtësi, duke u bërë pjesë e protestave kundër vaksinimit të detyruar. Madje i riu ka dhe një thirrje për qytetarët. Njëkohësisht unë dua t'i bëj një thirrje që të gjithëve që të shtunën në orën 6 në sheshin Nën Tereza të mblidhen për të mbrojtur të drejtat e tyre dhe për të mos bërë vaksinën me detyrim, duke mbrojtur jetën e tyre dhe jetën e fëmijëve të tyre. Viti i ri akademik 2021-2022 pritet të nisë me datë 11 tetor, kohë në të cilën studentët duhet t'i kenë injektuar dozat ose në të kundërt, do të duhet të kryejnë testimin e përjavshëm anti-Covid. Një 65-vjeçar nga Lushnja u plagos me armë nga vllai i tij dhe tashmë ndodhet në gjendje kritike për jetën. Gjarja rënd erdhi pas debateve të vazhdueshme për një pronë, ndërkohë që policia arrestoi autorin e krimit. Një konflikt i hershëm pronësie mes dy vëllezërve degradoi në përdorimin e armës së zjarrit. Faik Veliu, 65 vjeç, u qëllua me Kalashnikov nga vllai i tij, 76 vjeçar Sami Veliu, i cili u arrestua pak minuta më pas. I moshuari u dërgua me urgjencë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë, ku ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ngjarja ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit në fshatin Gurës e Vogël. 65 vjeçari kishte dalë në obor për të kujdesur për bagëtit kur u godit 3 herë me armë zjarri. Dy prej plumbave e kapën në trup dhe një tjetër në këmbë. Autori u largua me shpejtësi, por u kap nga policia pak minuta më pas në një banesë të braktisur 100 metra larg vendit të ngjarjes. Në cilësinë e provës materiale, agjentët sekuestruan armën e zjarrit, një kallëp tritoli bashkë me ndezësin dhe fishek luftarak. Ndërkohë, fqinjët thanë se dy vëllezërit Veliu nuk ishin zënë më parë. Unë për vetën time nuk di gjë që të kem pasur në një... Po, ne gratë po, që benjim po tërë, po shumë kohë më para, jo tani. Po, nuk di janë zënë, nuk i gjëmë zi që parë. Nuk e di.
nuk dio masfer, as tyte as e tu. Po të shtena dhe gjodhjo? 76 vjeçari akuzohet për veprat penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese, e mbetur në tentativë si edhe për mbajtje pa leje të armëve dhe municionit luftarak. Policia e Shkodrës goditi këtë të premte një grup kriminal që merrej me shpërndarjen e lëndëve narkotike. Në pranga përfunduan 8 persona ndërsa u shpall në kërkim edhe një infermier. Sipas policisë, arrestuarit merrnin nga infermieri Redi Drizi, sasi metadonit e u ashisnin personave të ndryshëm që ishin në terapi nga përdorimi i lëndëve narkotike. Operacioni Buna 2021 u zhvillua pas disa muaj hetimesh në cilësinë e provës materiale. Agjentët sekuestruan 6 armë zjarri, një armë sportive, 6 thika, një sasi metadoni, disa doza me kokainë, kanabis dhe një automjet. Devijimi i një segmenti të rrugës Elbasan-Librasht ka sjellë reagimin e banorëve të cilët kanë nisur protestat. Ata kanë kundërshtuar vendimin, ndërsa bashkia ka sqaruar se devijimi është bërë për të rritur sigurinë. Tensione mes policisë dhe banorëve në Elbasan ka prodhuar protesta e kësaj të premteje. Bllokimi i aksit nacional Elbasan-Librasht nga autoritetet ka irrituar banorët e zonës. Sipas autoriteteve, ky segment është burim aksidentesh e për këtë arsye kanë devijuar lëvizjen me një tjetër rrugë alternative që kundërshtohet nga banorët. Ne kemi dalë protestu këtu për rrugën që na është bloku. Rruga është 100 vjeçare, nuk është e sotshmja. Edhe ne jemi banorët, unë 10 metra kam shpinë këtu nga ura. Pse do të biu na Markelani na kras talat edhe dal në qendër? Kur unë e kam rrugën këtu. Kush është arsyeja që është bllokuar? Nuk e dim fare, ne nuk na ka sqaruar njëri fare për këtë punë. Shteti për rrugën do të marrë masa, ka semafora, ka viza bardha, ka. Si? Unë vendoset një semafor për shembull dhe janë mënyra për të shmangur çdo lloj dëmi apo aksidenti. Ndër nuk është shumë normale që një vizhet të bllokosh, janë të moshuarit, janë nënat, janë fëmijët që kalojnë. Si do kalojnë? Nga do të bien? Janë rreth 2000 familje të cilat e përdorin këtë rrugë si të vetmen mundësi për t'u lidhur me qytetin e Elbasanit. Ime të bishë 2 km rrugë lartë, që të bishë dalë shtu i mërë. Ka që shumërë, ku bëna 5-4 vjetës, nuk të bëngë një rrugë. Jemi, janë 2.000 familje, nga 2 mesatarja, janë 4.000 banorë që kalonë fëmijët e shkollës, prindë dritan që të shkojtë doktori për vizit, gjithë duhet të kalonë. Në thuhet të kalonë, si përshinë dhe një plak 70 vjeqarë, 80 vjetës të shkojtë për ushime ose të përvizit e mjeku familjes. Policia Elbasanit dhe forcat Shqiponia detyruan protestuesit të largoheshin. Të keni kërkesa dhe jo të blokoni rrugën në këtë lojë mënyre. Përse nuk janë në shumër më për para? Do procedoheni penalisht nëse blokoni rrugën për të kaluar qytetarët tje. Pavarësisht ndërhyrjes së uniformave blu, banorët ja dollën të hishnin bordurat mbrojtse. Ndërko në një njoftim për mediat, bashkia Elbasanit bëri të ditur se ky blokim ishte bërë për arsye të sigurisë së qytetarëve. Një vatër zjarri u aktivizua mes ditën e kësaj të premte në kodrat e fshatit Peshta në Fier. Flakët u ndihmuar edhe nga era fort u përhapën me shpejtësi, ndërsa forcat zjarfikse e patën të pamundur ndërhyrjen për shkak të terrenit të vështirë. Nga zjarri u rrezikuan edhe antenat e transmetimit televiziv dhe të telekomunikacionit. Dyshohet se zjarri është i qëllimshëm nga banorët të zonës. Zonja dhe zotrin, ky është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borion Burakaj.